13 mars 2013, pak muaj përpara zgjedhjeve që do të sillnin ndryshimin e pushtetit në Shqipëri, në gjykatën e Tiranës po jepej një vendim i rëndësishëm. Çështja Gërdeci. Familjarët e viktimave, opozita e kohës, opinioni publik, të gjithë mbetën të pakënaqur jo vetëm nga vendimi i gjyqit që shpërndau dënime të lehta për të akuzuarit, por edhe për rrjedhën që u dha hetimit. Ata që kërkonin dënime për vrasje, pan të jepeshin masa për gabime teknologjike, neglizhencë apo falsifikime dokumentesh. Megjithatë, në këtë emision, nuk do të merremi me ngjarjen tragjike të 13 viteve më parë në Gërdec, ku humbën jetën 26 punëtorë në një shpërthim gjatë procesit të demontimit të predhave ushtarake. Do të flasim për një tjetër tragjedi të përmasave të mëdha e cila gjithashtu, edhe pse në mënyrë të pashpallur, ka lënë vulën e vet edhe mbi ngjarjen e Gërdec. Do të flasim për kontratat koncesionare. Përgjatë pranverës së vitit 2013, partitë politike në Shqipëri po përgatiteshin për zgjedhjet që do të mbaheshin më vonë gjatë verës atij viti. Qeveria e djathtë e kryeministrit Berisha kritikoi gjerësisht jo vetëm për ngjarjet e rënda të 15 marsit 2007 në Gërdec dhe 21 janarit 2011 në bulevardin Dëshmorët e Kombit, të cilat në themellet e tyre mbanin 2 kontrata të natyrës koncesionare. Mbi qeverinë e kryesuar nga një forcë politike që kishte përqafuar principet ekonomike të neoliberalizmit, adresoheshin pakënaqësi për privatizimet agresive në disa sektor, por sidomos për koncesionet e shumta. Koncesioni ishte kthyer në atë kohë në një nga fjalët kyçe për të përshkruar si metodën ekskluzive të punës nga qeveria, ashtu edhe arsyen pse opozita kërkonte përmbysjen e pushtetit. Gjatë kësaj periudhe duhet thënë që me përjashtim të 2 kontratave të tjera të Partneritetit Publik-Privat, që ishte skanimi në portin e Durrësit edhe besoj kalibrimit të mjeteve të tregtisë karburanteve, mendoj ngjyrosis pra të karburantëve si u njoh kjo, nuk është se ka patur kontrata tjera. Njerëzit prisnin me padurim një ndryshim në modelin ekonomik, i cili ishte dëshmuar se kishte aftësinë të shtynte qeverinë deri në veprime agresive në mbrojtje të vazhdimësisë së tij. Në konventën e Partisë Socialiste më 19 dhe 20 maj të vitit 2013, u prezantua edhe programi i asaj që pritej të ishte qeverisja e re pas zgjedhjeve të qershorit. Me një faqosje piktoreske, programi përfshinte slogane kumbuese: Aleanca për Shqipërinë Evropiane, Shqipëria gjeneratës tjetër, ligj, përgjegjësi, solidaritet. Këtu akoma partitë tona politike thonë s'kemi sjell investimet huaja. Investimet e huaja këtu të vinë për të shkatëruar lumen, për të bërë hidrocentrale. Partitë tona janë agent të kësaj për t'i dhënë një copë bukë njerëzve. Në faqen 31 të këtij programi i dedikohet një kapitull më vete një termi të ri: Partneritetit Publik-Privat. Qeveria e ardhshme në këtë kapitull fshikullon praktikën e dëmshme të koncesioneve të pakërkuara, e cila ishte ndjekur deri tani nga qeveria e djathtë dhe zotohet për një ndryshim radikal, që koncesionet të vazhdojnë me një emër të ri: Partneritet Publik-Privat. E thënë thjesht, nëse kemi një lum i cili nuk shfrytëzohet dhe nga ana tjetër vendi ka nevojë për të prodhuar energji elektrike, por autoritetet publike apo qeveria nuk ka mundësi të investojë për të shfrytëzuar këtë pasuri natyrore, kjo i drejtë jepet një individi, një subjekti, një firme, dhe firma, subjekti privat me kapitalin e tij shfrytëzon këtë pasuri, ofron këtë të mirë publike
përkundrejt një çmimi të vendosur në rastin e një tërmire publike, fjala vjen sipas një çmimi të rregulluar nga autoritetet rregullatore, siç është Autoriteti Rregullator i Energjisë. Kurse partneritetet publik-privat në këtë kuptim janë në formate të koncesionit vetvete, të cilat ka një dezavanazh të madh, heqin krejtësisht konkurrencën në marrëdhënien e zhvillimit të një prone. Në rastin e Shqipërisë ka problematika të tjera në formatin si janë ndërtuar kodëzjatja, partnerët që janë gjetur dhe kështu me radhë. Edhe pse vendimi i parë i qeverisë Rama në mënyrë simbolike ishte shfuqizimi i një ligji që u hapte rrugë koncesioneve në sektorin e importit të mbetjeve, gjithsesi qeveria e së Majtës erdhi në pushtet me një premtim të sinqertë. Atë për ta transformuar natyrën e koncesionit, por në asnjë mënyrë për ta shmangur atë. Më e djathta për mua sot, ekstremi djathtë, është Partia Socialiste, që duhet ishte e shtresës përfaqësuese e shtresave më të brishta. Pas afro një viti e gjysmë në pushtet, teksa disa nga kontratat fillestare të PPP-ve kishin nisur të zbatoheshin, duke zgjuar kundërshtimet e para, përfaqësues të mazhorancës së re u angazhuan në një fushat të mirëfillt të mbrojtje të partneritetit publik-privat. Përgjatë mesit të vitit 2015 dhe fillimit të vitit 2016, publikut ju përshuan në mënyrë të sinkronizuar mesazhe që në thelb kishin një të përbashkët. Stabilizimin e partneritetit publik-privat si një koncept të pranuar pa kundërshtim e mundësisht të pëlqyer nga opinioni publik. Diçka kishte ndodhur. Modeli i ri i koncesioneve i maskuar në emrin e partneritetit mes publikut dhe privatit ishte dekonspiruar. Opozita e re, e cila deri në atë moment kishte heshtur e kompleksuar nga pesha e përgjegjësisë për të kaluarën e saj si flamurtare e koncesioneve, po vinte re tani se kundërshtarët në pushtet po e barazonin ose ndoshta edhe po e tejkalonin performancën e saj. Ç'është më e keqja, në mars të vitit 2016, qeveria po përgatitej të ndërmerrte një nga aktet më turpërues për konsistencën e premtimeve të saj në opozit, koncesionin e importimit dhe riciklimit të plehrave. Fillimi i vitit 2016 shënon edhe flakjen përfundimtare të çdo kujdesi për integritet nga ana e qeverisë, që erdhi në pushtet fal skandaleve të qeverisë së djathtë me koncesionet, si dhe duke kritikuar koncesionet. Koncesioni, sipas ekonomistëve, është delegim kundrejt pagesës i punëve apo shërbimeve që duhet i kryejë shteti ose agjenci të shtetit tek kompani private që pretendojnë se do t'i kryejnë këto punë më me cilësi dhe më pa korrupsion. Partner privat të mundet të marrin dhe të shfrytëzojnë ose të operojnë sektor të caktuar të ekonomisë në mënyrë që të sjellë zhvillim të përgjithshëm ekonomik, shteti të lirohet nga ky objektiv, nga të çojë burimet e saj njerëzore apo financiare, të shkojë dhe të përqendrohet në shërbime të tjera siç janë shëndetësia apo arsimi. Një kontratë koncesioni është një drejtë që jepet nga autoritetet qeveritare të një vendi, nga një vend, një subjekti privat të shfrytëzojë një pasuri natyrore që është e pashfrytëzuar dhe që për aktivizimin e të cilës do të përdoreshin burime të munguara të publikut.
Unë koncesionin, ose më mirë si them atë marrëveshjen partneritetin publik-privat, e shikoj në këndvështrimin e avancimit që ka bërë ekonomia mbi politikën, domethënë pushteti I ekonomisë mbi politikën. Fjala koncesion vjen nga termi latin concedo, që ka kuptimin e tërheqjes, dorëzimit apo përkuljes përpara presionit. Në thelb, koncesioni është një formë dorëzimi dhe pranim se shteti është I paaftë për t'u shërbyer qytetarëve. Format e hershme të kontratave koncesionare njihen që në kohën romake, ndërsa me afrimin e fundit të feudalizmit dhe shenjat e para të kalimit në shoqëritë kapitaliste, ato nisin të fitojnë terren. Kjo është një formë I cila në fakt në historinë ne ndeshim që në Romën e lashtë. Pra që nga lashtësia ne ndeshim plot raste ku meqense qeverit apo le të themi autoritetet publike nuk kanë patur mundësitë financiare për të investuar dhe për të përmirësuar ofrimin e disa shërbimeve, kjo e drejtë I është dhënë individëve të pasur apo le të themi pronarëve të mëdhenj të asaj periudhe. Fjala vjen janë të famshme historitë e ndërtimit të urave dhe shfrytëzimit të lumeve pra për qëllime transportit, ku infrastruktura investuar për këtë lloj transporti është ofruar nga sektori privat apo ndërtimi I një ure. Prej të paktën 200 vjetësh, debati ekonomik dhe ideologjik mes të djathtas dhe të majtës e shënon rolin e shtetit si një nga frontet më të zjarrt. Për të majtën shteti është në një farë mënyre kompania supreme, ajo ku të gjithë qytetarët janë aksionerë dhe ku të gjithë kanë investuar maksimumin e mbështetjes së tyre politike, aty ku derdhen taksat e të tjerë. Qytetarët I votojnë qeverit që qeverit të qeverisin. Për këtë arsye, shteti ka përgjegjësi dhe qeverit duhet të marrin përsipër përgjegjësi. Edhe pse brenda sistemit të shtetit ekzistojnë forma të ndryshme korrupsioni apo anashkalimit të ligjit, sërish, pretendon e majta, transferimi I përgjegjësisë së shtetit tek të tretet kundrejt pagesës është forma më sublime e korrupsionit. Koha e komunizmit ishte një kapitalizëm shtetëror, nuk kemi pasur parti, dinamikën e dy partive, borgjeze dhe proletare, po themi, që bënin dinamik, por neve erdhëm përqafum këtë sistem të gjitha bashk, dhe dallimi që bën këto parti ishte për shembull debati mbi luftën nacional çlirimtare, kush ishte ballistët apo komunistët, mbi historinë, mbi persekutimin komunist, persekutuar, por nga pikpamja ekonomike kanë qenë të njëjtës ideologji. Tani kemi një fashizëm ekonomik kontrolluar nga një parti e vetme gjithë ekonomia. Për të djathtë nga ana tjetër shteti është problemi. Cilësia e shërbimeve që ofron një agjenci shtetërore nuk ka asnjë krahasim me atë që ofron një kompani private. Sigurisht cilësia e ka çmim, por qytetarët kanë nevojë më shumë për të parën sesa për të dytën. Nuk mund të them që abuzimi vjen nga privati, absolutisht jo. Unë shoh gjithmonë dhe kurdoherë abuzim nga ai që ka fuqinë, dhe ai që dizenjon, dhe ai që jep pronën publike për koncesion apo për partneritet publik-privat. Që është gjithmonë shteti. Privati është një instrument, në rast se do ishte tender ndërkombëtar me firma ndërkombëtare serioze, nuk do kishin këto probleme që vëmë re sot. Qeverit votohen vetëm si agjenci që duhet të kryejnë këtë funksion dhe gjithçka tjetër e vetrregullojnë ligje të fshehta e të padukshme të konkurrencës së treg. Sot një nga kritikat më të mëdha që I bëhet sistemit neoliberist është pikërisht fakti se politikanët kthehen në menaxher të interesave të asaj që e quajmë oligarki kryesisht. Ose menaxher të interesave ekonomike. Ndërkohë që më herët politikanët kanë qenë dhe vizionar. Pra në një botë ku njeriu nuk I premtohet më një ardhme e lumtur, po themi, një ardhme më e mirë, sipas një vizioni, siç kanë qenë edhe ideologjitë më hershme, po ku I premtohet vetëm
kënaqësia e konsumizmit, ku njeriu është kthyer në konsumist, në klient, atëherë në këtë botë ekonomia merr gjithnjë më shumë peshë dhe politika përqendrohet kryesisht këtu. Shteti duhet jetë i vogël, jo gjithëpërfshirës dhe roli i tij duhet jetë thjesht lehtësues i procedurave apo më mirë të themi i letrave në mënyrë që të mundësohet që kompani private të përdorin paratë që publiku ja ka dhënë shtetit për të bërë praktikisht gjithçka që duhet ta kryente shteti, nga shërbimet bazë shëndetësore, arsimore, e deri në skenar post-futurist si udhëtimet kozmike apo sistemet satelitore. Në vendet në zhvillim kanë pak fuqi për të qenë të afta që të krijojnë një kontratë me një kompani private apo me kompani tjetër ndërkombëtare apo private, të cilët shteti të jetë i aftë të mbrojë interesin publik, për sa kohë ka probleme institucionale si korrupsioni, gjyqësori i dobët, media ndoshta jo e fuqishme dhe egoja njerëzore apo e leadershipit, padyshim që mund ta shfrytëzojë pushtetin politik që ka, duke bërë instrumenta privat për të arritur qëllimet e tij personale. Në Shqipëri, historia e koncesioneve ndërthuret me atë të lindjes së ideologjive të majta dhe të djatha. Koncesionet që në traditën shqiptare që në kohën e zogut apo më vonë janë të njohura, pastaj në formën që janë përdorur, në formën që janë krijuar tendrat apo privatizimet, tendrat kryesisht për koncesionet, zakonisht i përkasin periudha të ndryshme të zhvillimit demokratik apo historik të Shqipërisë, në një farë mënyrë tregojnë dhe problemet e shtetit shqiptar në formën se si ndërtohen kontratat koncesionare. Parlamenti shqiptar i fillimit të viteve 20 shënohej nga lufta politike midis Partisë Popullore të dominuar nga politikanë progresistë si Fanoli, Luigi Gurakuqi, Hasan Prishtina, Apni Rustemi dhe tjerë, dhe Partisë Përparimtare që mbronte interesat e linjës konservatore të pronarëve të mëdhenj, të trashëguar nga Perandoria Osmane, e që përfaqësoi ndër të tjera nga mbreti i ardhshëm Ahmet Zogu. Më 12 tetor 1922, ndërsa në pushtet ishte qeveria e Xhafer Rypit, e cila mbante në kabinet dy kundërshtarët e papajtueshëm Noli dhe Zogu, në Kuvendin e Shqipërisë mbriti propozimi për dhënien me koncesion shoqërisë së huaj Brandoff të mbledhjes dhe eksportit të lëkurës së kafshëve. Menjëherë deputetët u rreshtuan në linja ideologjike. Në një fjalim elokuent, vetantari i qeverisë Fanoli e kundërshton këtë propozim të qeverisë, duke kritikuar qasjen monopoliste në ekonomi. Debatet ashpra me akuza për bolshevizëm dhe ignorancë zhvillohen edhe mes deputetëve të tjerë, ndër të cilat spikasin ato të deputetëve të Gjirokastrës, Ali Këlqyra dhe Stavro Vinjau, ky i fundit me lidhje të qarta me Partinë Socialiste Italiane. Propozimi rrëzohet, por pak javë më vonë rrëzohet edhe qeveria që kishte tentuar të miratonte atë. Më 29 dhjetor të vitit 1922, vetëm 2 ditë para festave të fundvitit dhe 3 javë pas marrjes së drejtimit të qeverisë, Ahmet Zogu miraton koncesionin e parë në Shqipëri. Atë për prerjen e pyjeve në zonat midis Krujës dhe Laçit për llogaritë një kompanie gjermane. Nga ai moment, koncesionet kryesisht për shoqëritë të huaja u kthyen në politikën e vetme ekonomike në vend. Historikisht, nëse shikohet në gjithë vendet e sistemeve demokratike, sistemit kapitalist të ekonomisë, shfrytëzimi i pasurive natyrore, i cili kërkon angazhime të rëndësishme financiare, të cilat për shkak të gjendjes së financave publike janë të pamundura që të investohen nga shteti, në përgjithësi këto të drejta janë deleguar sektorit privat, përkundrejt një ndarje të ndershme, le të themi ligjore, të përfitimeve që vijnë nga shfrytëzimi i këtyre pasurive midis investitorit që ndërmerr këto rrisqe dhe interesit publik, pra ose financa, le të themi, të ardhurat publikut. Burimet natyrore të vendit u dhanë për shfrytëzim. Më 11 shkurt të vitit 1936 kemi një dëshmi se koncesionet ishin kthyer në një tumor që po mbysnin jo vetëm ekonominë dhe mjedisin, por edhe të drejtat civile e politike. Greva e naftëtarëve të Kuçovës kundër koncesionarit italian, kompanisë AIPA, përfundon me mbi 70 arrestuar dhe 300 të pushuar nga puna.
Si çdo fe ka njerëz të korruptuar brenda fesë që shfrytëzojnë fen, ashtu dhe brenda ideologjive ka njerëz që përdorin ideologji apo mënyrë të menduari apo një parim të drejtë për interesa private. Kjo ka ndodhur kudo në botë, mund ndodhi në Shqipëri dhe kujdesi ky duhet të jetë. Pra, një parim të mirë mos ta shfrytëzojmë për interesa private të këqija. Unë mendoj me të drejtë që skepticizmi i publikut rreth në radh parë nga fakti që përfitimet e perceptuara nga publiku janë jashtëzakonisht të vogla në raport me dëmet që ato kanë shkaktuar. Janë të gjithë të pajtuar në këtë ideologji dominante pushtetit të një oligarkie kriminale, po duash ta quaj, ku mos harrojmë që futet dhe trafiku i drogës e trafikantët që janë dhe bërdhata pjesë e kësaj ekonomie si pjesa më karikatureske e këtij sistemi neoliberal global.